Në fakt nuk është folur për data, pritet që gjatë muajit korrekt të organizohet samiti Parisit, dhe aty të shtrohet përsëri çështja e normalizimit të raporteve mes Republikës së Kosovës dhe Republikës së Serbisë. Nuk ka akoma një agjendë konkrete, nuk ka akoma një datë konkrete se kur do ndodhë ajo, por ushtru si, them, si përpjekje e shteteve të BE-s që të realizohet samiti i Parisit. Normalisht që qeveria e Kosovës është prejur që për qeverin e Kosovës nuk ka alternativë dialogu. Dialogu është e vetëmja mundësi dhe vetëmja formë ku mund të ecim tutje në normalizimin e raporte me Republikën e Serbisë deri në njohjen e reciproke në mes këtyre dy shteteve. Ne kemi bindjen që këto afate të arritjes një marrëveshje jo të pjesme, por të përhershme dhe të përgjithshme po afrohen. Ne kemi bindjen që jemi në rrugë të drejtë që ky proces të përmbyllet, normalisht me kornizën tonë dhe platformën tonë, të cilën tashmë kemi bërë publike edhe në disa prej mundësive që ka pasur qeveria e Kosovës që ti proklamoi ato. Parimet themelore ku është nuk ka prekje të territorit të Kosovës, nuk ka prekje të sistemit unitar ose të unitaritetit të shtetit dhe zgjidhjet duhet të jetë përfundimisht në kuadër të frymës kushtetutës, të kushtetutës së Kosovës. Prandaj jemi të hapur si qeveria e Kosovës që çdo përpjekje çoftë BE-s, çoftë e SBA-ve që të hap rrugë rifillimit të dialogut, por me një afat edhe për përmbyllje të procesi, ne jemi të gatshëm sepse jemi të bindur që jemi në të drejtën tonë, jemi në rrugën e drejtë për të realizuar, them, përmbylljen e një konflikti ndoshta shekullor mes Kosovës dhe Serbisë. Në anën tjetër